Është fole shkruar pa fund për kryeministrin e Shqipërisë në vitet e diktaturës komuniste. Në jetë shkrimin e ti, shkruar më 1951, ish kryeministri Mehmet Shehu kanë zjerë disa anëtarë të atë karakterit, edhe këto u morën vesh pas vdekjes ti. Pikrisht atëherë kur Enver Hoxha urdhëroi hapjen e kasafortës personale, ku u gjet dosja me emërtimin autobiografia Mehmet Shehu, në rrethana krejt të tjera nga ato të mvonshme, kur shkëlqente në majën e piramidës politike, Shehu ka dokumentuar aty në mënyrë kronologjike e me një lloj sinqeriteti momentet më të rëndësishme të jetës dhe veprimtarisë tij, pa menduar për aspektet që mund ta penalizonin. Në të ndriçohen mjaft ngjarje e fakte të panjohura që konturojnë një profil tjetër të ish kryeministrit. Është rasti vetëm që Shehu zbart me vërtetësi rinin problematike të tij, ku spikat natyra prej aventurieri në vitet e shkollimit, por jo vetëm. Në aq sa pohon autobiografi, nuk kuptohet qartë nëse ka përfunduar apo jo arsimin e mesëm. Përveç shkollës teknike, ka lënë në mes shkollën e oficerave, ka marrë burs për kolegjin e Napolit, por është përjashtuar pa e përfunduar. I prirur të spjegoj karakteri luftarak që i admiron të vetës, ish kryeministri hedh drit në një tjetër aspekt të padijuar personalitetit ti. Në kohën e Zogut, shkruan ai, mu shfaq ideja për akte terrori që ta zgjesoja deputetët dhe qeverinë në sallën e parlamentit me granata. Sa kaq, në dokumentin në fjalë, Shehu pranon se ka pasur prirje ekstremiste që lidhen me tipin impulsiv dhe nxitimin në dhënien e mendimeve të prera. Pa dyshim që kjo s'ka kaluar pa pasoja, nënvizon ai, duke përmendur rastin e pushkatimit 66 nacionalistëve në Lushnjë në vitet e luftës dhe përpjekjet e fshehta për të vrarë Sadik Premte. Edhe këto detaje i mësojmë nga publikimi i panorama.com. S'kan munguar edhe autorë që na thonë se Mehmet Shehu është stërvitur në Spanjë për tortura dhe ekzekutime. Edhe në dosjet e shërbimit britanik të zbulimit gjejmë informacione interesante, fragmente të cilave i ka publikuar gazeta Standard.com. Dhe konkretisht një listë prej 11 emrash të komunistëve që udhëhoqën diktaturën është nxjerrë kohë më parë nga arkivat sekrete britanike me dosje referenciale HS 5/73. Ta ishin emrat kryesorë nisur që nga Enver Hoxha e Mehmet Shehu deri te ministri i drejtësisë Manol Konomi, i cili firmosi masivisht pushkatimet e urdhëruara. Mehmet Shehu, që qëndroi në kratë Enver Hoxhës për 40 vjet, ka qenë një nga udhëheqësit më të egremizor të diktaturës, një vras i stërvitur. Kjo është dëshmia që përkon me raportimet vitit 45, kurse po erdhi në fuqi regjimi Hoxhës. Nga dokumentet thuhet se Shehu përfshin ushtrin komuniste spanjolle, së bashku me shokun e tij, Julio Sis Pahiun, me cilin u stërvitën në kryerjen e torturave dhe vrasjeve. Letrat sekrete britanike pas kësaj stërvitje rendisin një listë gjatë të krimeve të Mehmet Shehut në Shqipëri, nisur nga mordinerë deri në pabesitë e tij edhe ndaj miqve, por më e famshme është masakra e Selenicës, ku shpella e kremenarit është dëshmitare vrasjes së 63 robërve italian, ku Shehu i kreu ekzekutimet me dorën e tij pas torturave shqiptare ndaj tyre. Po ashtu, në kujtesë në arkive britanike pasojnë edhe krime tjera, ku një konflikt në Lushnjë mes komunistëve dhe jo komunistëve u burgosën dhe u masakruan nga Shehu 64 persona. Shumë të merret parafyra dhe histori, që edhe vetë britanikët si duket kanë qenë detyruar t'i zbulojnë mjaft vonë, duke mos bërë gjë tjetër, veç se duke zgjatur jetën diktaturëse, duke lënë errësirë sotë e asaj dite shqiptarët për krimet e komunizmit. Ja dhe portreti Mehmet Shehut si pas zbuluesve anglez. Mehmeti i lindur në fshatin Qorush të Malakastrës, a i ishti biri Ismail Shehut dhe i nipi Sheh Aliut, që njihen si dy eksponent të rëndësishëm të rebelimit të viteve 14-15, të odhequr nga Haxhi Kamili, kundër qeverisë shqiptare të asaj kohe. Sheh Aliu, që në vetvete ishte një krijes e egër dhe pas skrupull, ka vrarë Hajretin Fratarin dhe Ismail Klosin, që ishi nacionalist e njohur të provincës Malakastrës. Mehmet Shehu la përgjysëm shkollën e tij ushtarake dhe shkoi në Spanjë, së bashku me shokun e tij Julio Sis Pahiun. Ai u kthye në Shqipëri fill pas pushkatimit dhe i grabiti 400 Apolona Jonus Nurës në fshatin Murtajas të Malakastrës. Më vonë ai hyri në Partinë Komuniste. Pas betejës së Selenicës, ku kapën 63 burgosur italian, ai torturoi dhe i vrau të gjithë me dorën e tij, duke i treguar e krut vetrinj komunistë se si duhet bërë gjërat.
mesdits Burgosurve ishte një kapiten italian, një shok i vjetër i shkollës nga Modena. Ai e hoqi qafe edhe atë, pasi e mbajti si të ftuar për një javë. Në fshatin Velçan të Mokrës ai goditi për vdekje me thit dy niprit e Hasanbeu. Në fshatin Qorrush ai torturoi dhe vrau kapitenin Idris Drizari. Në fshatin Qepan Skrapari torturoi Sejt Qepani, të birin e Aslanbej Qepani, duke i prerë me sharë të dy këmbët e duke lënë të vdesë në agoni. Sot një krijesë e tillë mban një post rëndësishëm në ushtri me gradën e general majori. Dokumentet e arkivit britanik befasojnë me biografinë e detajuar mbi studimet, veprimtarinë, karrierën e udhëheqësve shqiptar të pas luftës. Në krye të kësaj liste janë emrat Enver Hoxhës, Myslim Peza, Baba Faja Martaneshi, Bedris Spahiu, Kosta Boshnjaku, Dr. Omer Nishani, Mehmet Shehu, Sejfulla Malshova dhe Manol Konomi. Dokumentet britanike nuk kursejnë asgjë nga biografi e tyre, shpesh fakte e dëshmit panjohura për publiku shqiptar, që rrëvejnë arsyet pse diktatura u shndrua në një model të krimeve. Këto dëshmia shkruar në kohë reale me ngjarjet e fund luftës, për ata që ishin në pushtet, për atë moment në Shqipëri. Në këtë duhet marrë parasysh që shpesh përdoret termi sot, duke analizuar Shqipërinë përmes tyre dhe si rrjedhoi të kampeve të ngritura në këtë moment. Në atë kohë, sipas vëzhgimeve të treguara në dokumente, thuhet se në Shqipëri ekzistonin grupe ndryshme komuniste të cilat ishin kontradikt me njëra tjetrën dhe si rrjedhoi ishin të shpërqendruara, ndërsa Enveri këmbgulte në bashkimin e tyre për të formuar Partinë Komuniste Shqiptare. Pastaj do vinte fundi tragjik me Mehmet Shehu. Vejese e djalit Mehmetit Skënder Shehut me vajzën e profesor Turdiu ishte e kurdisur me një harmoni veprimesh. Ideatori dhe frymëzuesi ishte Ramiz Alia. Ndërsa nxitjen, inkurajimin dhe ekzekutimin e këtij skenari për fatin e keq e bën Kadrias Biu dhe Veçor Shehu, ka provat pa kontestueshme që vërtetojnë këtë gjë. Ramiz Alia bëri pazaret me Kadrias Biu dhe Veçor Shehu. Këta dy të fundit e dinin mirë që Enver Hoxha de facto nuk ishte më në krye të punëve dhe të udhëheqjes. Ata dinin gjithashtu se smundjet që bluzat e bardha kishin ngulitur thellë në trupin e tij, bënin që ti kishte ditë të jetës numruara, si kundër dinin që pas kongresit të të partijës, binomi Ramiz Nexhmi ishte bërë superfuqi dhe rruga e vetë me gjithë kujt në raport me ta ishte bindje pa kushte. Ramiz Alia i afroi Kadrias Biut postin e kryeministrit, ndërsa Veçor Shehu e garantoi për të qenë ministri i brendshëm i përjetshëm dhe në kongresin pasardhës të partijës edhe antarët biros politike. Kjo gjë bëhej edhe sepse Veçori ishte mallakastriot dhe ikte Mehmeti, por qëndronte në pozitat forta Veçor Shehu. Edhe kështu edhe mallakastriotët qetësoheshin, sepse udhëheqja e lartë nuk ishte asnjë paragjykim për krahin e mallakastrës. Enver Hoxha e priti shumë mirë këtë fejes, madje i shkoi në shtëpi Mehmetit për vizitë edhe uroi bashkë me nxhmijen. Më vonë, kryeskenaristi Ramiz Alia, si krejt rastësisht, e informoi me hollësi Enver Hoxhën. A i ndryshe nga sa Veçor Shehu, i cili i kishte bërë me dije me Mehmet Shehut vetëm biografinë e tatit vajzës. I tha Enver Hoxhës biografinë e nënës tij, e cila tronditi shumë Enver Hoxhën. Dhe kështu loja filloi. Kështu përfundonin komunistët, në Gratska t'i ngrinin njëri tjetrit. Faleminderit.